Pas 35 viteve përkushtim ndaj pikturës, vendosi të hap ekspozitën e parë personale me mbi 30 punime në Galerinë e Arteve Oda. Ishte një pjesëmarrje e gjerë ardhshësve Shkodran në hapjen e kësaj ekspozite, të titulluar Lulebor, Piktorja Shkodrane, Teuta Lagja, që në fillim tregon edhe arsyen pse ka titulluar me këtë emër. Lulebor, dashuria parë e shkodronëve, piktura, dashuria parë e emja, kështu që me ndovëm e bashku dy dashurit bashkë një e tjetre. Unë kam 35 vite që piktoroj, por shumë njerës pysin dhe shumë habitin, si ka mundësi 35 vite. Mendoj që mas peripecive të rritjes fëmijëve, problemeve familjare, është koha që edhe unë të promovojmë si artiste, edhe tjerë të adin që unë piktoroj. Unë punoj shumë modelet, nërishme me materialet, nërishme me teknikat nërishme, por sot u përzgjoll lulja dhe liqeni, dëshuria Shkodrës dhe kena qëndru të kjo që ti përmbana pak dëshuris tonë, qytetit tonë, dhe këtu kemi qëndru të pejsojët e liqeni, të lule bora, të dëshuria Shkodranëve. Janë punime që kanë shumë Shkodër, shumë frymëzim, shumë mjeshtri artistike, shprehet kuratorja e kësaj ekspozite Rozafa Shpuza, e cila ashtoj se me prodhime të tila artistike, duket se mposhtet edhe pandemia. Tek punimet e Teutës mund banë përshtypje se ka Shkodër shumë, ashtë kalaje, ashtë liqeni, janë luleborat, ashtë kreta jo atmosfera, që na se cili e njim për dit, e shofim për dit, po ajo me penelata ka dit me sjallë bukur para publikut. E unë i uroj suksese, edhe tham që Galeria Oda tjetë oguri mirë edhe Teuta të shkojnë edhe ma larkë fama saj. Arti mu shpirtin, arti i ban njerëzit i pasun shpirt. Edhe unë tham, një njeri që e ka shpirtin i pasun nuk ka smunje që e më poshtë. Me këtë ekspozit, Galeria Arteve Oda në qytetin e Shkodrës, hapi edhe sezonin e ri të afishimit të punimeve të artit pamor.